libra që duhen lexuar në një moshë të caktuar apo jo? Unë mendoj që letërsia klasike nuk duhet lexuar në adoleshencë. Unë kam lexuar Dostojevskin thuajse të gjitha në adoleshencë dhe Je rikthyer. Jo vetëm që jam rikthyer më vonë, dhe nuk është vetëm diferencimi i leximit ajo që të ndikon. Ajo çfarë mua më ka vrarë se sa më ka rënduar psikologjinë. Se varet jo të gjithë adoleshentët e jetojnë adoleshencën me dashuriçka. Ka pas adoleshencë si puna ime që i ndodhin gjëra të caktuara familjare të cilat i lënë me trauma shumë të thella, siç ishte ajo që unë jetova në adoleshencë, humbja e një njeriu shumë të dashur të familjes, dhe xhaxhait tim. Unë në atë periudhë kam qenë realisht shumë keq nga ana psikologjike dhe të lexosh Dostojevski në gjendjen që unë isha nuk të bën fare mirë. Prandaj unë nuk e këshilloj të lexohet klasika në mënyrë shumë intensive gjatë periudhës së adoleshencës. Mund të lexoni libra se kaq janë të bërë pak më, më thënë për shembull, nuk është libri plot, por është pak si përmbledhur për ta kuptuar, por pas moshës 23-24 vjeçë.